U fut në shtëpinë Big Brother Albania vetëm për një orë dhe arriti të rëmbej zemrat jo vetëm të banorve, por gjithashtu edhe të shikuesve. Është ky djaloshi simpatik Arbër Troka, i cili ndoshta për ne nuk është shumë i njohur, mirë po a jeton dhe vëpron në Itali si model dhe njëkohësisht edhe si sportist. Ai tani po mendon të kthehet në Shqipëri. Për më shumë rreth ndjekim bashkë materialin e vazhdim. Welcome back. You look terrific. Thank you. And more importantly, you look really happy. Të famshëm brenda natës është një fjali që e kemi dëgjuar shumë shpesh. Kjo më së shumti ndodh në shtetet e jashtme, si në rastin e familjes Kardashian. Larg ati tregu, në vendin ton, edhe një djalosh nga Tirana, e përjetoj të njëjtën gjë. Jo shumë i njohur tek ne, por që brenda një nate, me qindra e qindra faqe në rrjetet sociale, u hapën me emrin e tij. Përshëndetje, jam Arbër Troka, jetoj në Itali, prej 15 vjetësh. Jam nga Fieri, jam volejbolist edhe me rëndime modelingun. Modeli dhe sportisti famshëm në Itali arriti të bëjë një tronditje mediatike në Shqipëri, me paraqitjen e tij disa orë në një reality show në Shqipëri. Paraqitja e tij si mashkulli i ëndrave për femrat e shtëpisë Big Brother i solli më shumë se një lojë. Më kam parprej një riviste, sepse nuk isha i njohur domethënë nga organizimi. Rivista quhet VIP, nga rivista VIP domethënë, edhe një ditë para ditën e premtes, domethënë të njëjtën, më mori në telefon drejtoresha, edhe më tha që më donte për të bërë një lojë. Vajta fola edhe u vëm dakord me thënë, më shpjegoj që çfarë do bëja dhe për mua ishte okay. Pasi që qëndroi disa orë brenda shtëpisë, Arbri nuk ishte në dieni se çfarë po ndodh jashtë saj. Misioni për të cilin edhe u fut, u përfundua me sukses, por jashtë saj po fillonte diçka e re. Miqtë dashur, është Arbri, banori më i ri i shtëpisë Big Brother. Që është vërteta, duke futur te Big Brother, nuk mendoja që do kisha tërë këtë popularitet, do me thënë, tërë këtë gjitho boom që u bë. Sepse dhe një brenda, temi 2 orë, edhe ishte një gjë shumë e qetë. Nuk e rinte fare koka që vija deri këtu. Që që ngella qik shumë i kënaqur pa tjetër, se është një gjë e bukur. Po ngella më të vërtet si me surprizë, se me të vërtet nuk e mendoja. Edhe pse fama nuk ishte e panjohur për Arbrin, prap emocionet nuk janë të pakta. Të jesh i njohur në vendit tënd është një ndjenjë krejtësisht ndryshe për të. Këtu është themi më bukur, sepse je e sigurisht në shtëpinë tënde. Kështu që është një gjë që ndjen më shumë. Kurse ndeshi në vend që të ka adoptuar, edhe se edhe ndej ke fansi edhe prapi ndjekur, nuk është e njëjta gjë. Edhe pse tashmë Arbri ka krijuar një jetë, karrierë e një të ardhme mjaftë të mirë në Itali, mundësinë e kthimit në Tiranë nuk e ka larg mendjes. Por një djalë si Arbri, i cili bëri që shumë femra të mahniten me fizikun e personalitetin e tij, nuk arriti ende ta gjej fatin e tij. Për tani unë kam 3 vjet që jam i palidhur. Nuk kam asnjë, domethënë, vëmendje për të bërë gjëra serioze dhe jetoj jetën që shvjen. Kontrata të shumta për modelim, sfilata e kampanjat të ndryshme, po e presin atë si në Itali edhe në Shqipëri.